Dega e lidhjes demokratike të Kosovës në Ferizaj ka adresuar disa shqetësime që lidhen me disa probleme në sektorin e shëndetësisë. Kryetari i Komisionit të Shëndetësisë në këtë degë, Burim Karameta, gjatë një konference për medije ka thënë se qeverisja aktuale ndaj këtij sektori nuk po tregon gatishmëri që të punojnë në interes të qytetarëve. Madje ka shtuar se gjithnjë më shumë po e dëshmon se është një qeverisje autoritare dhe diskriminuese në baza partiake. Ka vënë në dukje disa aspekte që po e karakterizojnë së fundi për të keq këtë sektor, duke përmendur mungesën e investimeve, shantazhet, punën shtesë të personelit pa kompenzim, injorimin e të drejtave të punëtorëve e tjerë. Mund të them se kjo qeveri deri më tani është marrë vetëm me punë të mbrapshta, gjithashtu që është qeverisje autoritare dhe qeverisje diskriminuese në baza partijake, dhe këtë mund të dëshmojmë me faktet që deri më tani asnjë investim në aparaturë dhe asnjë aparat apo aparaturë vetëm nuk është blerë në shëndetësinë ferizajose. Gjithashtu, kur them për shantazhet, është bërë mënyrë shantazhuese largimi dhe ndrimi i vendeve të punës të punëtorëve të ndryshëm këtu në baza diskriminuese, dhe këtu kam edhe disa deklarata të këtyre punëtorëve që kanë edhe numrat e protokollit, të cilat thotë se unë jap dorëheqje për shkak të shantazhimit nga punëdhënësi për arsye se nuk pranoj ndrimin e vendit të punës, mirë po detyrohem nga shantazhet të cilat janë bërë, edhe pse është e kundërligjshme. Dhe gjithashtu kemi edhe një deklaratë tjetër të punëtorës së tjetër shëndetësore, i cila është detyruar të jep dy deklarata ndonëse të ndryshme nga njëra tjetra, edhe kjo për shkak të mos komunikimit nga punëdhënësi dhe gjithashtu edhe shantazhimeve. Gjithashtu kjo qeveri mirët edhe me linçimin e punëtorëve shëndetësor. Ju keni marrë dje me siguri një përgjigje nga Betimi për Drejtësi që shpallët i pafajshëm i akuzuari punëtorit shëndetësor kinse për mitomarje, dhe nga kjo është vendimi i gjykatës. Për më tepër në këtë konferencë u fol edhe për disa parregullsi tjera, duke përmendur me këtë rast favorizimin që është bërë kryetarës së sindikatës, por edhe suspendimin e shefit të autoparkut dhe prishjen e veturave të vizitave shtëpiake. Këtu duhet të theksohet që sindikata, e cila është jashtëzakonisht e politizuar, është pikrisht antarët e sindikatës janë edhe antarët e kryesisë të Partisë Demokratike të Partisë në Pushtet, nuk i kanë mbrojtur të drejtat e këtyre punëtorëve edhe për shkak se kanë pasur ankesat e këtyre punëtorëve shëndetësor, dhe si rezultat i këtij injorimi të punëtorëve, për çudi, kryesindikalistës tentohet të bëhet edhe rritja e koeficientit të pagës që e cila është e ngushme e kësaj qeverisje. Gjithashtu, me patë drejt, ju e dinit që njeri i cili mëse shumë ti ka bërë donacione në vetura dhe i cili ka qenë punëtori më i zelëshëm i autoparkut, shefi autoparkut, me patë drejt është larguar, është suspenduar nga puna, dhe aty presim që të kthehet në vendin e punës. Edhe një herë, për me kësoj konference për media, bëj thirrje kësoj qeverie që të ndalë këto presionet, të ndalë këtë dhunë ndaj punëtorëve përgjithësi në Ferizaj, sidomos punëtorëve shëndetësor. Në anën tjetër, i pari këtij sektori Besnik Berisha përmes telefonit i ka hedhur si të pabaza këto kualifikime të këtij subjekti, duke thënë se është i përkushtuar që në këtë sektor të vendos rend e rregull. Madje ka shtuar se ndaj keqpërdorimeve do të ketë zero tolerancë. Në anën tjetër, shefi i këtij komisioni, Burim Karameta, ka theksuar se këto adresime janë bazë mirë që organet e drejtësisë të nisin me ndonjë veprim hetimor, nga se në shëndetësinë ferizajose me fajin e pushtetit asgjë nuk po funksionon siç duhet.